Mirë se vini në konferencën e sotme me gazetarët. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, në podium. Kushtetuta e Shqipërisë ndan qartë pushtetet. Amnistin, kushtetuta ja njef si të drejt parlamentit shqiptar dhe këtë të drejt, ajo ja njef parlamentit me votim të cilësur, do me thënë, me 35-tat e ti. Por, skapi partis ka marë për sipër të bëj rolin e parlamentit, të ushtroj amnisti për krime ndër më të rëndat. Në një kohë kur falë kësaj drejtësie të ri varen në qeli njëri mbas tjetri për një krim minor, të burgosur për një krim minor, zyrtar si Edi Rama dhe Erjon Veliaj diktoj listën se kush do të dënohet dhe kush nuk do të dënohet në aferat e tyre të mëdha korruptive. Pas amnistis për së dyti, që skapi partis i bëri beqajt, ndodhi dhe amnistia e vjedhjes së shekullit. Në 110 faqe, prokurorët e skapit, pas hetimeve të tyre të djegësit e Tiranës, lëshuan 15 urdhra arresti, por nuk përmendën njëherë të vetme, emrin e kryesorit në këtë aferë Erjon Velis. Ata de facto amnistuan me këtë akt njeriu në përgjegjës më kryesor së bashku me Edi Ramën për zhdukjen e 130 milion eurove të taks paguesve dhe bizneseve shqiptare për vjedhjen e tyre. Në këtë kontekst, Partia Demokratike do të ngre padi penale ndaj skapizve, Kraja, Prenqi, për këtë akt të pa shembull ndonjëherë në historinë e hetimit. Në materialin që do paraqes zoti Kliçi, ju do të ndigjoni se çfarë diferencash ekzistojnë midis padive të ngritura në grupe të ndryshme, mbasi skapi e zbërthej çështjen në disa çështje me qëllimin e vetëm që të mos flasë për organizatë kriminale. Arriti gjera aty se atë lëshoi 15 urdhër arresti për inkineratorin e Tiranës dhe të mos flasë dot për organizatë kriminale, sepse kreu i saj direkt i dilte Edi Rama dhe ndëm të Erjon Veliaj. Ndaj dhe ne do të ngrem padi penale për këte vepër të rënd të skapistëve të partisë. Sikundër, e njëjta padi do ngrihet për amnistin që ju bë edhe Beqës, Ilir Beqës për sterilizimet. Ngritja e padive penale ndaj skapit
në pamje të parë është një akt komik. Të besosh se skapi do të hetoj veten, do të gjykoj veten, është një lloj si të besosh rrethin katror. Por njëran është skapi, anë tjetër është kushtetuta dhe institucionet e saj. Ndaj dhe ne nuk do ngurojmë në një seri padijsh penale ndaj skapit, ndaj Edi Rams, ndaj Ron Velis dhe të gjitha atyre që kanë konsumuar vepra trana penale duke shfrytzuar pushtetin e tyre për pasurim të si të pangopur. Faleminderit. Zoti Belin Kulliçi. Atëherë në përpilimin e këtij informacioni që do t'ju lexojmë, që mund ta gjeni edhe në ekran, kemi marrë për bazë sërish tre vendimet. Të parim vendimin e GKKO-s të datës 28 korrik 2023 për vendosjen e masës së sekuestros për inceneratorin e Tiranës me prokuror Arben Krahen dhe Dritan Premçin. 2. Vendimi i GKO-s i datës 7 dhjetor 2023 për vendosjen e masave të arrestit për Komisionin e Vlerësimit të Koncesionit dhe disa shtetas të tjerë, dosje e hetuar nga Dritan Premçi dhe Arben Kraja. Dhe 3. Relacioni i kërkesës për dhënë autorizimin nga Kuvendi për arrestimin e Arben Ametaj, data 7 korrik 2023, me prokuror Altin Dumanin. Në datë 7 dhjetor 2023, gjyqtarja Irena Gjoka ka vendosur masat e arrestit për shtetasit Lefter Koka, Alqi Blako, Taulian Tusha, Namik Simidjiu, Alba Toma, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri e të tjerë. Në vendim janë të pasqyruar në mënyrë kronologjike provat dhe faktet e mbledhura deri tani nga prokurori i çështjes. Por, nga analizimi i fakteve të paraqitura pranë GKKO-s, shihet fare qartë se Dritan Premçi dhe Arben Kraja, tashmë i dorëhequr nga kjo dosje, kanë fshehur akte shumë të rëndësishme dhe nuk kanë kryer hetime të thelluara pasi në shkelje flagrante të ligjit, ata janë bërë mburoje fillimisht për Erjon Veliajn dhe më pas për kryeministrin Edi Rama. Rrethanat e faktit dhe analiza e provave filloi në faqen 3 të vendimit të datës 7 dhjetor 2023 dhe janë copy-paste me vendimin e datës 28 korrik 2023. Por nëse analizojmë vendimin e Arben Ametajt, konstatohet se kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj për këtë projekt, pra për këtë koncesion, nuk ka komunikuar vetëm me Ministrinë e Mjedisit, por i është drejtuar dhe Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, dhe citojmë këtu nga faqja 108 e vendimit. Me shkresën numër 26-57, protokollit, datë 28 janar 2016, kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj është adresuar Ministrit të Financave Shkëlqim Cani. Me shkresën numër 1366 fraksion 1, datë 4 shkurt 2016, të Ministrisë Financave, konkretisht Ministri Shkëlqim Cani, i është drejtuar kryetarit të Bashkisë Tiranë, shtetasit Erjon Veliaj, ku i thotë se kërkesa e tij për koncesionin e mbetjeve nuk është e bazuar në ligj. Në faqen 110 relacionit për Arben Ametaj, prokurori Dumani rendit se me shkresën numër 8100, datë 11 mars 2016, kryetari i Bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj, i ka dërguar Ministrit të Financave Arben Ametaj shkresën me lëndë për mirësimi i menaxhimit të mbetjeve urbane për qytetin e Tiranës. Me shkresën numër 3787 fraksion 1, datë 12/4/2016, të nënshkruar nga Ministri i Financave Arben Ametaj, drejtuar kryetarit Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj, parashtron ndër tjera se kërkesa për miratimin e mbështetjes buxhetore nuk është paraqitur në zbatim të nenit 19.3 e VKM-s numër 575 e vitit 2013 dhe nuk është e shoqëruar me draft kontratë dhe pasqyrat financiare për 2 vitet e mëparshme të autoritetit kontraktor. Në përmbajtjen e studimit fizibilitetit nuk rezulton të ketë një argumentim të qartë në lidhje me analizën e bërë për arritje në konkluzion që koncesioni, PPP-ja në këtë rast, është procedurë më e favorshme se prokurimi publik. Njëkohësisht kërkojmë që këtë propozim Bashkia e Tiranës të marrë domosdoshmërisht edhe për këtë propozim edhe opinionet e Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës, të cilat duhet i përcjellë zyrtarisht bashkë me propozimin e ripunuar. Në raportin e vitit 2019, dhe kjo është një nga gjetjet kryesore që është anashkaluar tërësisht në vendimin e GKKO-s të dhjetorit të këtij viti,
Raporti i vitit 2019 i KLSH-s për auditimin e Ministrisë së Financave, raport në fakt që është administruar më përpara nga SPAK, aty shkruhet shprehimisht: angazhimi për dakordsinë duhet të përfshi marrjen e vendimit nga Këshilli Bashkiak për katës si autoriteti kompetent për miratimin e buxhetit, ndërkohë që aprovimi është dhënë nga autoriteti i kryetarit të Bashkisë Tiranë, që ka për kompetencë vetëm propozimin e buxhetit në Këshill. Pra ka te kaluar dhe anashkaluar plotësisht Këshillin Bashkiak Tiranës, duke shkelur ligjin për vetë qeverisën vendore. Shihet qartë se dosja hetimore në fakt e Dritan Premçit ka mangësi në paraqitjen e fakteve pasi Erjon Veliaj, për këtë aferë, ka kryer disa komunikime të tjera shkresore dhe me Ministrinë e Financave gjatë kohës që drejtoi nga Shkëlqim Cani, e cila i ka kërkuar që Bashkia Tiranë të qartësoj më mirë dhe të definoj kërkesat e ligjit 125 të vitit 2013, i ndryshuar dhe akteve në ligjore, dhe i ka ripërsëritur këto kërkesa copy-paste, sërish kur minister është bërë Arben Ametaj, i cili jep një përgjigje më shteruese se dosja është me mangësi të thella dhe se Bashkia Tiranës nuk ka asnjë argument që PPP-ja është përzgjedhja e dur dhe përse ky koncesion duhet të ketë mbështetje buxhetore nga qeveria shqiptare. Nga prokurori Premçi nuk është kryer asnjë marrje pyetje e punonjësve të Ministrisë së Financave dhe as është hetuar komunikimi me shtetasin Spiro Brumbulli, ku janë ndryshuar sasitë e mbetjeve në studimin e kryer nga IFC-ja. Nuk janë marrë në pyetje gjithashtu punonjësit e Bashkisë Tiranë, që kanë konceptuar këto shkresa dhe as Erjon Veliaj, për të sqaruar rolin e tij si propozues fillimisht e më pas si bashkëfirmoses në miratimin e koncesionit në gusht të vitit 2017 pa miratimin që kërkon ligji për vetë qeverisjen vendore nga Këshilli Bashkiak Tiranë. Më pas do duhet kalojmë këto disa shkelje që janë bërë në favor të zotit Taulan Tusha. Bazuar në deklarimet që ka zbardhur prokurori Premçi, shihet fare qartë që është kryer një vepër shumë e rëndë penale pasi janë fshehur të dhëna si për shtetasin Taulan Tusha, por janë fshehur të dhëna dhe pjesë të deklarimeve edhe për shtetasen Sidita Temali. Këto prova dhe fakte gjenden në vendimin e Arben Ametaj të datës 7 korrik 2023, dërguar Kuvendit Shqipërisë. Citojmë vendimin në faqe 129, deklarimin e dhëmë për para prokurorit Dumani. Shtetasja Sidita Kopliku Temali, antare e Komisionit për zhvillim në procedurës koncesionare Tiranës si përfaqësuese e Atrakos, në deklarimin e saj në datë 7 korrik 2023, ka deklaruar se ka patur presione nga titularja institucionit, Agjencisë së Trajtimit të Koncesioneve, konkretisht shtetasja Rovena Beqiraj, ku prej saj nxitej që procedura koncesionare për Tiranën të finalizohej me sukses. Në deklarimin e dhënë para prokurorit Premçi, pa datë, shtetasja Sidita Temali deklaron se ka kërkuar në çdo takim të komisionit që kjo procedurë të merrte miratimin paraprak të Këshillit Bashkiak Tiranë. Ka bërë observacion për kundërshtitë e saj, ka kërkuar informacion të detajuar për studimin e fizibilitetit, si dhe ka deklaruar që për të lexuar kontratën i është dhënë vetëm 30 minuta kohë dhe kontrata është firmosur jashtë orarit zyrtar të punës sipas saj. Në asnjë moment prokurori Premçi nuk ka përmendur presionin që i është ushtruar kësaj punonjësie nga titularja dhe as nuk është pyetur Rovena Beqiraj në lidhje me këto akuza të drejtë për drejta nga ish-vartësja e saj. As nuk janë pyetur antarët e tjerë të komisionit në lidhje me kërkesat e zonjës Temali. Por rasti më flagrant që tregon për shkelje ligjore të kryera nga prokurori Premçi është ai i fshehjes së një emaili midis Taulan Tushës dhe Klodian Zotos. Ky komunikim është fshehur nga dosja hetimore e incineratorit Tiranës nga ky prokuror, por gjendet dhe është fare thjesht e konfirmueshme në dosjen e përpiluar nga Altin Dumani për Arben Ametajn. Në faqen 133 të vendimit për zotin Ametaj, citojmë: në datë 17 maj 2018, në orën 16:30, shtetasja Jonida Halili i ka përcjell email shtetasit Taulan Tusha me titull Landfill, dhe ky email është përcjell nga Taulan Tusha tek shtetasi Klodian Zoto, në datë 21.5.2018, ora 10:12 minuta. Bashkëlidhur është një dokument tabelor me emërtimin plani i financimit të landfillit të Sharrës. Shihet qartë
se flasin për kohën kur Erjon Veliaj e kishte firmosur tashmë aneks kontratën dhe planin e financimit të projektit në vitin 2018, pra në mars 2018-s. Por ky komunikim i dal nga akti i ekspertimit të kryer në kompjuterin e shtetasit Klodian Zoto. Është fshehur nga prokurori Dritan Premçi dhe për këtë nuk është kryer asnjë procedurë verifikimi apo hetimi dhe nuk është pyetur Zoti Taulan Tusha për këto komunikime njësoj si të gjithë antarët e tjerë. Taulan Tusha nuk është pyetur as për të ardhurat e paplanifikuara të mbetjeve inerte, nuk është pyetur as për provat dhe faktet që në fakt Partia Demokratike, grupi ekspertëve pransaj në këto 3 muajt e fundit, ka dorëzuar dhe depozituar pran prokurorisë posaçme në lidhje me marrëveshjet e firmosura nga ky shtetas pikërisht për menaxhimin e mbetjeve inerte. Pra të gjitha këto fakte që rendita pak më parë janë të verifikueshme, të shkruara të zeza mbi të bardhë vetë në 3 vendimet në 2 vendimet e GKKO-s dhe në vendimin e Zotit Dumani për heqjen e imunitetit të Zotit Arben Ametaj. Ju faleminderit. Pra, si të shifni, Skapi do të akuzohet me vetë dosjet e ti, me vetë dosjet e fraksionuara, fraksionimi cili ka patur vetëm një qëllim, mos shpalljen e kësaj afere, e kësaj korrupsionit të shekullit, të Edi Rams dhe si kreu i organizatës kriminale. Pra, mirë po, krahasim i 3 padive të bëra, fundos përfundimisht Skapin dhe ekspozon atë si një organ amnistie që i merë kompetencat parlamentit kundrejt urdhrit politik apo milionave euro që disponohen në këtë aferë për të mbyllë gojë, për të mbyllë dosje, për të mbyllë media. Kalojmë te pyetjet. Përshëndetje, Isam Zyraj nga Ora News. Kam dy pyetje. Pyetja e parë lidhet me protestat që u keni lajmëruar. Ka mundësi të përqendrohemi në evenimentin se për herë të parë ju ndigjoni një forcë politike që ngre padi penale ndaj prokurorisë politike të Edi Rams, ku i thot mjaft është mjaft, këtë i kaluar çdo vit kuqe dhe tani për Partinë Demokratike konsiderohesh një organizatë kriminale që merr pushtetin e parlamentit dhe amniston persona që kanë firmosur për 1 miliard dollar, por kanë zhdukur realisht 130 milion euro, euro kisha fjalë për jo dollar, kanë zhdukur 130 milion euro nga paratë e taksëpaguesve. Po kjo është çështja kryesore e ditës sot. E pa ndodhur, keni ndëgju në njëherë ju që prokuria nga një forcë politike, ja pra. Atëherë, Zoti Berisha, duke u ndalur, duke vazhduar fjalën tuaj, tek ajo do të qëndroj. Shumë mirë. Jemi përballë, ju e akuzoni prokurorin që është e kapur nga Edi Rama, ndërkohë që ditën e djeshme, Arben Kraja ka thonë në komisionin e mandateve, të jeni të bindur se në çështjen e Berishës, pra nuk ka asgjë politike. Në jetën time nuk jam marrë kur me politikë dhe asë më shkon mendja. Pra, jemi në dy deklarata kundër njëra tjetërës. Po, mirë, ish oficeri policisë sekrete të Enver Hoxh, kandidat deputeti Partisë Socialiste, nuk mund thot gjë tjetër, vetëm mashtrime. Mashtrime, mashtrime, mashtrime. Ndaj dhe, aja vlen të komentojmë ne këtu për një mashtrus të rëndom që qëndron në detyrë në kundërshtim me ligjin aktual të prokurorisë, që nuk ka ligj as moral, sepse aju edhe për faktin që
është shkarkuar me ligjin e lustracionit në fakt iniciative ish presidentit Sali Berisha, ai nuk ka tagër të merret me problemet që umur diapo në vazhdim. Ndaj dhe, kjo është përgjigja ime për te, përgjigja sakt. Kujtje për inceratorin së kam, se se kujtje. Urdhoni? Kujtje vetëm politike. Qfar do pyetje mi të hapur, po kjo është problemi. Ai dele ju thot ju, që si jam, pas ka thënë që si jam marrë me politik, por nuk është politik të hysh në listat e kandidatve, a nuk ishte armë politike, sigurimi shteti ishte arma më politike e Partisë Punë Shqipërisë, më e besuar. Mos thot, kaq. Zoti Berisha, Don Kuqi Zëri, duke qëndruar tek deklarata juaj tani në fund që Partia Demokratike ka shpallur spakun një organizat kriminale dhe do ngrini padikun ndër ti, a do t'i bindeni vendimit të kësaj organizate kriminale si shtoni ju, pra spakut, për arrestimin tuaj, dhe një pyetje dytë duke qënë se janë të lidhura bashkë. Tashmë nuk kam më dyshim që parlamenti do votoj për heqen imunitetit tuaj nga jo që u pa dhe dje në këshillin e mandateve. Si do të vijoj Partia Demokratike? Keni menduar një plan se si do komunikoni me demokratët nëse do t'ju caktohet masa arrestit shtëpis ose dhe ekstremi arrest më bukë? Partia Demokratike dhe opozita vendoset për motive kryeput politike në një situatë në të cilën ndodhet partia opozitare në Myanmar, në Rusi dhe në Teheran. Por siç rezistojnë opozitarët në Rusi, në Myanmar, në Iran, do rezistoj dhe Partia Demokratike në Shqipëri dhe ajo e tëra do angazhohet në betejë pa kthim për përmbysjen e narkodiktaturës. Kjo është. Përsa i përket qëndrimit tim, unë e kam bërë të qartë që vendimin përsëri nuk e njoh, vendimin pse? Sepse ky vendim është një akt i turpshëm, një akt i neveritshëm i komisionit Basha Brava. Po pse është i tillë? Unë këtu kam vendimin e gjykatës për Sajmir Tahirin, e cila i thot, nuk mund t'i heqim, thot gjykata, pasaportën Tahirit pa marr lejen e parlamentit. Pa marr lejen e parlamentit. Po ajo gjykatëse nuk ishte një vegël e verbë, dhe që nuk fshije i pas krimit të vetë si të fshije të Irena Gjoka, sepse Irena Gjoka në konflikt e shkarkuar nga Sali Berisha, e shkarkuar, zotri, shkarkimi është akti, shkarkimi është akti, nuk, shteti nuk është hakmarës, shteti nuk ullëhiqit nga parime hakmarje, por shkarkimi është i mjaftueshëm që ajo të shkruaj se jam shkarkuar për e ti dhe nuk mund të trajtoj çështjen. Ky është ligji. Edhe ajo nuk është se e forcon ajo emrimi, ajo përkundrazi, sa për po të hymë natë e thellon konflikt e interesi dhe më tutje. Pra, në këtë kontekst, ajo kishte vetëm një rrugë të thoshte nuk marrë dosjen, por ajo kishte marrë për sipër, për arsye që do zbërthejnë që gjitha porosinë e Edi Ramës. Në në kokur një gjykatëse tjetër, po njeri kushtetutës dhe i ligjit, u thot prokurorëve që jo, pasaporte nuk mund t'ja marrim pa marr lejen e parlamentit. Kjo është, tani, a do mundet Edi Rama me diktaturën e tij të krimit, drogës dhe vjedhjes, korrupsionit, të qëndrojë në pushtet? Unë kam besim absolut që jo. A ju hodh në këto veprime pikrisht kur opozita u hodh, u ngrit në këmbë kundër tij. Dhe e din se në këtë mënyrë a ju nuk mund ta mbaj pushtetin. Sigurisht që krijon disa vështërsi të përkohshme, por vala e fuqishme e revoltës
e mos binjes civile demokratëve dhe popullit opozitar do ta do të jap atij atë vend që meritojnë të gjithë narko diktatorët në histori. Ndaj dhe kjo jo që se dobson, po e forcon dhe më shumë luften e opozitës. Olta Blaceri, Vision Plus. Një sqarim, cilët prokuror të spakut do të ngrini pa di penale ju? Prokurorët që janë marrë me incineratorin e Tiranës, ata që janë marrë me zotin Beqa? Kjo pa di penale ngrihet kundër Preçit, Krajs dhe Preçit. Këta dy janë. Kraja i dorëhequr sot, po premë që bion. Prija dhe Kraja. Kraja ka qenë gjerë pra dy javë, sepse Kraja i ka një pembes në dy sqetë po atër jonë vedisë. Përveç se këtu, përveç urdit politik, mos harroni se këtu vlojnë miliona euro, se janë 130 milione, për cilt Erjon Veliaj nuk kontrolloj një dit me qëllim që të vidhen zbatimin e projektit, se kishtin projekt. Kështu që në këtë rast për këta dy, por rast pas rasti, ne do ngrem pa di për çdo amnisti. Ne besojmë se amnistia është e drejtë e parlamentit dhe jo kur e prokurorisë. Si mund të bindet ti se Ilir Beqa nuk qenë ka përgjegjës kryesor kur ka krye halk mas halke veprimet më kryesore për sterilizimin. Dhe pasi e kthe një gjykaç, amnistinë e parë, i japin amnistinë e dytë duke bërë dudumin. Duke thënë se është fajtor, se nuk ka zbuluar konfliktin e interesit të këtyre dyve që s'ka asnjë detyrim ai të zbulojë atë. Kanë detyrim ata që janë konflikt interesi të deklarojnë se jam në konflikt interesi, është universale kjo. Atër sigurisht do shkojnë edhe ata do paditën se kanë bërë amnistinë e dytë. Pra, do mbrojmë interesin publik ndaj një grupi që, si që tha Edi Rama, paguën, individi paguët më shumë se president rajonit. Kjo popull nuk i paguën ata në këtë mënyrë për të bërë amnistira krimet shëmtura financiare të pandigjura, qindra milionëshe, i paguën për zbatu e ligjin. Ata duen ta të shfrytëzojnë për amnisti, për të pasuru vetë. Okej. Po. Qartë një moment, kur the që nuk e njef vendimin që do t'japi gjykata, pra keni ndryshuar mendim dhe qëndrim, do t'a zbatoni, apo do t'a zbatoni, por nuk e njihni nga njëra anë? Jo, vendimin, thash, është një vendim i paligjshëm, sepse bazohet, më falë, ju i patë punimet e komisionit. Në komision, nuk paraqiten asnjë provë, asnjë fakt. Lexoni pak se çfarë thotë rregulloria e parlamentit për shqyrtimin e kërkesave të prokurorisë. Nuk plotësoi asnjë kusht. Kishin vetëm një kërkesë, me qenë se nuk kam zbatuar vendimet antikushtetuese të tyre, të rëndohet ndëshkimi. Dhe natyrisht në një vend ku parlamenti, prokuroria dhe çdo gjë është në duar të një njeriu, ndodh, nuk kisha dyshim, ndodhi që ata zbatuan, pra u zbatuan një urdhër të atyre që u kanë marrë pushtetin. Nuk ka gjë më të turpshme, nuk ka gjë më të rrezikshme. E them unë, s'është puna ime këtu. Jo. Por kjo vetëm diktaturë mund të ndodhte. Në diktaturë po ti shkonte sigurimi, natyrisht ai përcaktonte. Kështu që nuk ka asnjë legjitimitet ky vendim i komisionit Basha Brava, por votimi i parlamentit për mua është
Heqja është abrogimi që i bëjnë ata nenit, nenit 73.2 është problemi tyre, pastaj kjo është dhe një gjykatë kushtetuese, cila nuk, kam, nuk presë në gjëtë madhe, sepse vetë kuptohet se çfarë kontroli ka mbi të, por unë respekt të kushtetutës e kam quë dhe një gjykatë kushtetuese. Faleminderit. Urdhoni? Vendimin e parlamentit, vendimin e gjykatës. Edhe një herë. Vendimi i parlamentit merret mbi një vendim të paligjshëm. Unë nuk mund të pranoj të ligjshëm një vendim që merret mbi bazën e një vendimi të paligjshëm. Urdhë? Tjetër problema i do këshillohem me avoketrit, por unë denancoj vendimin se vendimi është i paligjshëm. Vendimi i marë pa shqyrtua asnjë dokument, asnjë dosje, por thjesht për rëndim, sepse unë kam refuzuar të pranoj dhunimin e kushtetutës, kjo është marrëzia më e madhe. Natyrisht, unë kam një, si që pat ju, avoketrit, i ndigjoj, sepse ky është një, me votimin e parlamentit, mbyllet një, të themi një cikël i këtij procesi, dhe unë në këshillim me avoketrit e mi, do marrë vendimet të, që duhet marrë. Prit. Prit. Jo, nuk ka ndryshim qëndrimi. Po unë dje pash, sepse s'kishe kaq kohë për tu, po dje pash, që ajo ishte turpi më i madh në historinë e këtij parlamenti. Se unë mendova, dhe çdo njeri që aty do shkoj dosja, do paraqiten si thot rregulli. Si sot ligji, dhe të vetë me pyetje që ju bë, i tha në nëzirë pak një dokument për rolin që ka luajt Berisha në ndryshim në destinacionit, mirë pa i s'kishte kurajo kur të nëzirë se dilte Edi Rama aty. E kupton? Jo, tha, nuk jemi këtu sot për këto, tha. Nuk jemi për këto, po si e për këto atër, po s'kohet kur në parlament prokurori përveç se për këte, për të paraqitur, dhe vetë ligji i parlamentit e thot se shqyrtohen një nga një dosjet. Unë në diktaturë pres çdo gjë, por këshilla me avoketrit është një ligji imi në këto çështje, sepse janë ata njerëzit që më kompetent që njohin, ata kanë bërë një punë të shkëlqyer, kanë denancuar në çdo moment. Ju e keni pa çfarë denancimesh kanë bërë ata për shkeljet e kodeve të procedurës dhe të gjithave. Kështu që një këshillim me ta do të jetë është i rëndësishëm për mua për të marrë vendimet e duhura. Politikisht qëndror ajo që kam thënë për që them për këtë, por pastaj nga ana tjetër natyrisht vendimi ose mendimi që do të përcjellin avoketët ka vlerën e vet të çmuar. Faleminderit. Mirupafshim.